Pa u mbërko lidhemi më njëherë me Meteo Albe dhe me Lajda Porja, e cila na pret aty për të na përcjell zhvillimet më të fundit sa i takon parashikimit të motit. Lajda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe. Si do të jetë koha sot? Si do të jenë kushtet atmosferike për sot edhe për javën vazhdim në Shqipëri? Atëherë në fakt, si që kemi thënë në studio dhe bashkë që pjesa e 2 e majit do të niste shumë shpejt dhe sezonin e plazhit, tashmë kemi parë që tabloja termike ka ndryshuar që nga fundjava, parashikohet që kjo javë të jetë e qëndrueshme në pjesën më të madhe të territorit, do kemi shumë orë me diell, vranësira do jenë më tepër të fokusuara pas dite, sot, nesër, por edhe ditën e mërkurë rrezikohen zonat malore dhe kryesisht Verilindja dhe disa zona në Juglindje ku do të kenë edhe momente me rrebesha fatshkurtra shiu, nuk përjashtohet edhe mundësia e breshërit. Megjithatë, edhe në këtë zonë do jenë vetëm për disa minuta, më pas do ketë sërish ditë me diell. Pjesa e parë javës do të jetë me diell, do jetë nxehtë, duke qenë se temperatura do të jenë 30-31 gradë në shumë zona perëndimore dhe në zonat malore 22 apo 23 gradë në Kukës dhe Has, janë temperatura tipike të qershorit edhe pse ende jemi në maj. Ka një freskim të lehtë të motit ditën e njëjtë dhe të premte, sërish fundjava rezervon diell, intervale të gjata me diell dhe temperatura le të themi 28-29 gradë, sërish më të larta krahasuar me vlerat mesatare vjeçare që duhet të regjistrohen në fakt. Po nëse i referohemi situatës meteorologjike në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë, si do të jetë kjo javë? Vendet e rajonit në fakt parashikoj që t'jen sot me mot të kthjellët, vranësirat leta, nuk pritet kenë reshje, sot temperaturat regjistrojnë 24-25 në Republikën e Kosovës deri në 27 gradë në Maqedoninë e Veriut. Dita e martë dhe dita e mërkurë do t'jen të alternuara, do jenë paraditet me diell dhe të nxehta me temperaturat larta dhe pjesa e dytë e ditës do sjell momente me rrebeshë shiu dhe breshëri, nuk përjashton edhe fuqizim të erës edhe në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Sërish, duke filluar që nga dita e mërkurë dhe gjithë java do të risjell motin e kthjellët në pjesën më të madhe të vendit të rajonit. Vendet e rajonit, duke përjashtuar ditën e njëjtë ku ka një freskim le të themi me 4 apo 5 gradë, të gjithë ditët e tjera do të shënojnë temperatura në Kosovë nga 21 deri në 25 apo 26 gradë maksimalja, ndërkohë në Maqedoninë e Veriut do jenë temperatura 28 apo edhe 29 gradë. Janë temperatura tipike të stinës së verës, edhe pse jemi ende në pranverë. Megjithatë, kjo javë do jetë shumë e qëndrueshme krahasuar me javën e kaluar, duke qenë se vranësira do jenë shumë pak prezente dhe kryesisht do jenë në orët e vona të pasdites dhe në mbrëmje. Unë të falenderoj shumë Lajda për gjithçka që na përcolle, do takohemi përsëri të hënën e ardhshme me Meteo Alb. Faleminderit, një javë të mbarë. Faleminderit gjithashtu edhe për juve.